Unë jam Drilana Smolnaj, jam 23 vjeqar, vinë nga komuna Istogut dhe mire me artë që 7-8 vite. Gjithmonë e kom kuptu se për shembull detajet nuk mundet me bo gjithkush, edhe koncentrimin ndaj pikturës nuk mund me bo gjithkush. Dhe të më pos një dorim të madhë që më arrit një diçka e sukseshme. Dhe më thonë, dhe të më konë tepër i qetë, edhe më pos koncentrim të madhë që më fokusu në një piktur kur tjerë duke pikturu diçka, që më dorë një sanë tepër i mirë. Vetën që unë jem të ditë se gjithmonë në zonca që nuk kam pas prijeve për artë më kanë thonë apo më niman që të, apo më niman që të, edhe tani unë pa hezitim ju kom nimu, edhe ato e kom po vetën që kom një hap ma shumë se në lonë tjera për artë, edhe kam vendus që më shku në shkullën e mesme të ordu të dhejse paskoli, ku edhe ato i kom su hopat e por për artë, për natyrë qitë, për pejsozhe, për portret. Ka qenë një fështirë se kom një rrugëtim një hapi ri, një rrugë e re që kom pas fillimisht mja njësë, edhe nuk kom di që ka lypet mas pare heqë atë, se s'kom pas një ri shumë, veç e di që u kom nabdhe me artë ma shumë lënë ka pas tortit, edhe kom vazhdu atë fështirë u kom shumë, që kem pas edhe atë pravim pranus, për mëhi mas pare kem pas edhe vizate me lapës, kem pas tani edhe në istrit me ngjyra më pikturu, njëherë ku me ndu që s'ku më pranu hesh, po e kom po vetën listë që e më pranu edhe kom vazhdu. Si qëllën vetin se nëse i kyru një 3 vjetë shkullë, mes me ti nuk mund më shku një drejtim krejt tjetër, se do më thonë 3 vjetë për bjenë që ti të kuës tonë e ke që u pështë. Edhe unë e më shku në shkullën e ortit, ku më doshtë qëllëmisht më vazhdu, ku më pauzu një vjetë për më shku më apliu ku apet vitin e tjetër për më regjistru në pikturë. Nëse apet si shë regjistru, apet kësha pauzu edhe një vjetë 2 vjetë veç qëllë për me arrit qëllimi më pranu në fakultet e ortit. Po, mas një viti arrita qëllimin, u regjistrova fakultetit a orte, im kom të profesor Agron Pityqi, 4 jetë edhe kom kalu të i për mje. Ndashta shumë a mje që im kom të profesor Agron Pityqi, se aji u kom të i për strikt, nuk ka leon mu levis fort më të leon të lirë dhe ta ka bo si kusht ti dhët me pos mrena jove një piktur përfëndume, nëse nuk e ki përfëndume, kur të vjen fun i vitit, ka mujtë dhe mu ta u vitin krej. Edhe që kjo më ka shty mu që më konë abëdin më mësu edhe shumë a shumë ndaj aortit, rreth aortit. Ndaj dy piktura që ti spjegoj ma detajisht. Kjo është një ndër pikturat që e kam pikturuar në fakultet. Është zhondri muzikës, që ne kemi pas të paracisim se si e sheti muzike në ortin bashkohur, dhe ne kom paracitur si element një njëri në kuk, flokët si dhe truni që në gjithmon njëri u duhet dhe gjënë muzikë. Po ashtu piktura dytë është babgjyshim Isa Goshi që e kam pikturuar, dhe kem postur ta pikturojmë një gjysëm figurë, portret, dhe ne kom paraqitur babgjyshin ti. Portretin gjithmonë në kem posë fillim, njëherë kem posë natyrë qitë, kur imi regjistru në fakultet, vitin e portë, tani kem fillu me portret.
që më mësu ato far format e fytyrës, po kohën e fundit tonë kem qenë më të lirë për me gjithë vetën se ku po qëndrën në ortin, ku të pëlqen ty më shumë dhe unë jam fokusuar më shumë në peizazh. Ndërë kom me pas një si atelier, kom si ide e kom edhe ndoshta nëse muj me hop edhe një dyqan për më maru pelhura, sa në gjithka rrethortit, më mojt në gjyra, brusha, mështë, me se në onë në duga gjitë të këtina, nuk është që ko, diçka që marujnë pelhura, më shqit, librari i ko, po më maru pelhura dhe më shqit, a vëdin me shumit ju. Thank you.